A ka raste që ti ke për shkakun ke qenë në gjykat, a ka raste duke qenë se ti je në gjykat edhe për pjesën e përkthimit. A ka raste që të ka ndodhur për shkakun që të ketë ardhur dikush me më shumë se sa një apo dy gra? Po, kjo ka ndodhur, këto kanë qenë raste që quhen në ligjin australian poliamoroz. Pra po. Poliamoroz do të thotë ti je në marrëdhënie me shumë njerëz në tjetër kohë, por sa kohë që nuk përpiqesh të martohesh me më shumë se një prej tyre. Po. Se krimi martesës në Australi është bigami, quhet bigami, dhe më thonë ishtë krimi me një... Pra, mundet që të kesh lidhje paralele, por jo të martohesh. Ligjerisht. Jo të martohesh, por që jo në gjëgjësore. Jo quhet poliamoroz. Po. Poliamoroz. Po. Dhe jesh në marrëdhënie me shumë njerëz në të njëjtën kohë, por sa kohë që nuk përpiqesh të martohesh me më shumë se njërin prej tyre. Shikoj, edhe në Shqipëri ka raste të tilla. Për shumë rasti konkret me sa di unë. Vetëm me një grua ka qenë martuar. Unë bajtohem me zonjën në Suedi, pra për njerëz që përdorin fen si nga çfarë do feja qoftë ja krishtere, muslimane apo jude, çfarë do të thotë ajo. Dhe ato i bëjnë vepra sipas hamendësimit dhe veprimit të tyre është domethënë në mënyra e tyre e vetmashtrimit djallëzor, mund të thuash jo korrekte ndaj fes, sepse feja nuk e predikon një gjë të tillë me që une atë e theksova edhe me ligjin australian, po edhe me ajetet të Kur'anit. Poliamoroza lejohet si marrëdhënie, pra mund të kesh... Po, poliamoroza po, ishtë krejtësisht e ligjme të jesh poliamoroza. Okay, pra kesh disa partnere. Më falë vetëm një saktësi... Por sa po që nuk përpiqesh... Se duan që të shkojnë dhe Franci, pas taj, po. Më falë vetëm një saktësi... Pra për sa po që nuk përpiqesh të martohesh me më shumë... Qartë, pra mund t'i mbash si marrëdhënie, mund t'jetosh në një shtëpi me tre lidhje, por ndërkohë jo të martohesh.